Вот залог же, Ашпайва. А вон же совкасыш. Çalıva. Koy Aymer. Çınar. Ugrola. Ugrola. Aa, dış kön tay Mikey. Aa, kum hara, kit kum hara. Ya sus kola puna. Ya sus kola diye puna. Ya. Ya. Hadi pasmar. Ene yo, dit sit mi sat au fast mit mit sin mo mir mom mit sko pai. Das wird mir zaus fai. Jetzt. Jetzt. Kum kandei per jade. Mo lasko, mo jade per mo kason. Oh, per male di sas kurtairi. Mi promal per 5 minute tac tac ner dar așa ndei. Po, am un purgeat de mama. Mama e roșta, mă, mama, ente până mă hapie de knașa. E kisha în ducă, frec, frec, frec. Po, e kisha unul șcui, nu știu, iar paza. Po. Ca ars ni unii, mă lipet drapă. Mă, da-și o dată șpert, mă, me drapăn, că mă mbut și ca părții. Nu, cu ai vacăt. Ca te-o dat tractoare. Ta bën si lajën, ta bën të shaj, ta bën ki. Ki me drapë, si nga të vakët, me e këmë, ja. Unë e këmë patë pra pëmbetë, dhe më qasë, jo, një në të të mabë, po, që ka nga tra një ditë, ki me ki, ki me ki kushkujnë është e ki, me ki me ki talë, që ka të të në dhejgjës me ndës për me që që janë. Po. E këpëtë? Po. Ka artë një ditë, shkullës, është për të ta, ja? Po, për unë shkoj shkollës të këtë njohë. Po, në. Pas për herë, dhe në mund mirë andaj të këtë merë, tak, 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 gjari, kjetëri, njona, kjetëra, ajo, kjo, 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 këtë merë. Po, thash merëve, super. Dhe gjari ku i kje. Po, në Gjermani, e thash, është ta gjithë s'ka. Po, thash, hej. Jo. Hej, thash, vë tëj. Dhe e thash, alish, pas rapallave mu, thash, si të duko në ajë shkollës, kësha u tingli-mingli shkollës. Mu, këtë ma din në rritin se burë, burë, burë dhe burë jom. Ki mu shtatë vjetë që ka argjali, a kësë në tizoni në ose, a kësë baj të vej. Ndaj? Po. Pa tha shë home e kë njerës, në të gjithë gjallin të njëherë. Njerës paj, pa më bra pa të njësë së punë, të ndalë shkëta ose me ndalë shkëta. Ki, si thë nëse peshkin di, të avë në zarë. Хороша. Вьетна. Дарьегор. E, tërli, në karo ka, me tërli punë, pasim gjenë mu, musim gjenë, interesantë. Ja kjo, ja jo. E, qëllova, qëllova. Ua, ku i e dhe shumë zve. Veri. A ju merë, qëllova, qëllova. Fenomen o njeri. Oh. Qëllova, fenomen be. Qëllova. A ndaj shbirbilin? Po. Oh, a i pare pikur e ka ndaj. A ndaj në shopë pis largi. A be që t'ka përcijën e për mal. E, ndër trao, meza, për përdhja, që i di sa ka. Qa që diqënë? No, i diqënë, fenomen, fenomen, shumë interesant, është i... I tele... Jo me... Lastra. Fenomen, është i... Nështë i shumë interesant, është i... Oh. Kaproli. Si gjimbe, Kate? Që në usë në tajtë, në në qëllë si i gjithë. Mindër më ka da, si di si shkët njëra. No, shë e shofu në? Që i folish, be, kanarë për Amerikët të gjenjë, të marën. Këtë? Që i folish. Oh. Po, Japanë, janë që ditë, kanë mënda se në kina radar që i din që i gjenjë të gjojët. Ky, tërmjetin, të gjojët, kitë, tak, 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 tak. Këtë i di. Që i folish, be, kjo shumë fenomen interesant në njëra. Më shëllë se interesant që ka? Oh, Japanë ishe do të bëjnë një aparat si ki. Capicu. Shkoj, shkoj, shkoj. Shkoj të posh. Bashte, nej, bashte i vina mbas.
Ce lovă, bă! Golf! Golf! E coach! Ei, lovă, lăsa interesantă! Ei, am înlăștum! Ce-a dăm ca să-i șau drit? Șchit, buin si gite, golf, toat! Unë e di se te ikë shumë që shi tipi, e di bete radarit. Tablat, Berlin. No. Berlin. Au, Berlin. Numëri. 37, 18. E, a më të më kasësh dritë. Tablat si di, si, ka mund t'i ndajsh tablat. Qaj, gof, më shkjeli. Aha.